Shqipëria me rënje të fort ekonomike dyshifrore. Instituti i Statistikave raporton se gjatë rëmujorit të dytë të vitit 2020, ekonomia shqiptare ka shënuar një rënje drastike, me më shumë se 10.2% në raport me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Muajt prill, maj, qershor përkojnë me periudhën kur vendi u izolua për shkak të virusit COVID-19 që ra në botë, duke përfshirë edhe vendin tonë. Kjo është kurrja më e fortë që prej vitit të krizës së piramidave, në vitin 1997. Sipas Institutit të Statistikave, të gjithë sektorët në periudhën e pandemisë kanë rezultuar me tkurje, por më e larta ishte në degët tregti, transport, akomodim, shërbim ushqimor, ndërsa me rritje kanë rezultuar vetëm 2 deg, bujqësia dhe pasuritë e paluajtshme, ku pas tërmetit të 26 nëntorit, pati një interes të shtuar drejt agentëve imobiliar për të ndryshuar shtëpi. Ky është rëmujori i tretë radhazi me rënje vjetore, duke e futur zyrtarisht ekonominë vendase në recension. Për të gjithë vitin, qeveria parashikon që rënja ekonomike të jetë rreth 4.5%, ndërkohë parashikimet e institucioneve ndërkombëtare si FMN, BERSH dhe Banka Botërore janë më të zymta dhe flasin për një rënje ekonomike nga -5% deri në -9%.